Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Uji i nxehtë me limon ndihmon në tretjen, mirë funksionimin e mëlçisë, që të son stomakun dhe përdoret si një ndër dietat më të besueshme për të dobësuar. Por dentistët thonë se kjo pije gryen smaltin e dhëmbëve duke i çngjyrosur dhe i shkatëruar ato. Këshilltari I shoqatës dentare britanike, profesor Damien Wellsmay, shpreh se studimet e fundit tregojnë se sa më të larta ketë shkallën e aciditetit një pije, aq më dëmshme është për dhëmbët tona. Sipas tij, duhet të kemi veçanërisht kujdes nga lëngu I limonit. Për të paksuar këto efekte, rekomandohet që uji me limon të pihet me një pipë në mënyrë që mos të prek dhëmbët ose të pihet shpejt që të jetë në kontakt vetëm për pak sekonda me to. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.